do të ndalem edhe në lajme të tjera të cilat në fakt kanë të bëjnë me një tjetër realitet. Do të flasim për politik, do të flasim për një garë që po zhvillohet për bashkinë e Kuksit me kolegun Andon Kello. Andon, mirë se erdhe. Mirë ngjesa, Ajda. Faleminderit që bashkohet sot në MC në live. Aq më tepër do të flasim për bashkinë e Kuksit, që nuk është vetëm një tregues se cili ka të bëjë me mënyrën se si regjistrohen subjektet dhe kush janë kandidatët, por vjen me një le të themi situatë e cila është mjaft delikate, me një situatë e cila soli pra një lloj kostoje të paktën për sa i përket të socializës, se sa do ta shfrytëzojnë demokratët, e cila është formula që mbetet për tu parë. Megjithatë ti para pak ditësh ke qenë vetë në Kukës. Ai video skandali, po të pyes drejt për së drejti, a ka ndikuar me nuhatin tënde si gazetar, çfarë pe me takimet që patë? Po në fakt, fillimisht ka qenë një ide për të shkuar drejt Kuksit, për shkak se ai video skandal mua të paktën nuk më korespondon me le ta themi atë stereotipin që kemi për Kuksin, pavarësisht se mund të jetë i gabuar, por është një le ta themi një krain, një zonë në cept të Shqipërisë me tradita dhe që nuk është mësuar le ta themi shpesh me skandalet tila, pavarësisht se më parë ka qenë edhe rasti i Dibrës, po ishte interesante për të shkuar dhe për të parë se si ndahet puna i kryebashkiaku nga gjesti. Dibrën e fituan edhe me një skandal të atë përmar. Ky pas të është një tjetër skandal, po atëherë, kur ndodhi Dibra, nuk ishte dhe ai skandal nga këta që kalon let. Por që prapë socialistët e fituan. Po pikërisht sepse aty parë se ku ndahet puna e kryebashkiakut nga morali kryebashkiakut. Pra, shumicën e qytetarve që arritat pyeta përgjigjeshin se Safet Gjici ka bërë punë Kukës. Më dhe në infrastruktura ato gjëra që mund të regulojnë brenda një qyteti në cep të veri lindje, si cili me aqë fonde sa ka dhe si ka duen menagjuar, por si pas tyre Safet Gjici ka punuar, por me atë se çfarë ka bërë, ka turpëruar vete, jo se ka turpëruar Kuksin. Pra këtu duket se ndaheshin qytetarët e Kuksit me atë veprim dhe atë gjesë që ka bërë Safet Gjici. Gjithsesi edhe situata në Kukës është e politizuar sigurisht, pasi më shumë se sa pesha elektorale që ka Kuksi, është pesha historike. Dihet që Kuksi prej para vitit 2019 ka qenë një, le ta themi, një krenari e Partisë Demokratike, pasi ne quani bastion. Bastioni pa diskutueshëm, pasi edhe në momentet më të vështira të Partisë Demokratike, vetëm Kuksi ka rezultuar qartë që e ka votuar Partinë Demokratike edhe në theshtatën Mosgaboj, por edhe në 2013-ën kur Sali Berisha iku për herë të dytë. Gjithsesi situata tashmë është më komplekse, pse për shkak të këtij të Safet Gjicit, i cili duket se ishte çelësi i suksesit në Kukës. Safet Gjici në vitin 2015 ka humbur në Kamës. Ka humbur me një, le ta themi, me një rezultat shumë të ngushtë. Më pas në vitin 2017 ai kandidon si dyti në listën e Kuksit. Nuk arriti të dalë deputet, por u vure se Partia Socialiste kishte një rritje votash. Kishte një rritje votash, nuk po kap me 2013, po kap 2017-2009, pasi 2013 ishte rotacione. Në 2019 Safet Gjici zgjidhet kryebashkiak pa patur kandidat për ballë, edhe pse për ballë atëherë Mosgaboj ka qenë Abedin Oruçi, një ish kryetar i Këshillit Qarkut nga Partia Demokratike, por kandidoi me bindjen demokratike. Safet Gjici në vitin 2019 arriti të marrë 9896 vota. Çfarë ndodh? Në vitin 2023, Safet Gjici merr 11623 vota, pra kemi një rritje me 2000 votash. Ndërkohë, ka një lloj strategjie nga Partia Socialiste sepse ata kanë kandiduar prefektin e Kuksit. Nga ana tjetër kemi edhe kandidatin që ka dalë nga primaret e rithemelimit që ka rënë në siklin e koalicionit Bashkë Fitojmë. Në sa i përket Partisë Demokratike zyrtare, nuk patëm kandidat për Kuksin, ky që një tjetër debat, po dhe në KQZ patim diskutime, çështje e regjistrimit e tjerë e tjerë. Ju më shpjeguat se si ka votuar Kuksi ndër vite dhe kryesisht e lidhëm edhe me figurën e ish kryebashkiakut. Megjithatë, a mund të të pyes ndonjë, çfarë përfaqësojnë dhe çfarë tipologjie kandidatësh kemi atje?
Janë tipologi shumë ndryshme, në fakt. Janë, le ta themi, nuk janë personazhe shumë publike, do më thënë që të kapin atë niveli më të lartë politikës të Tiranës, jo, është Emri Vata. Kote fundit ishim mësuar të ashinim në përmedia si ekspert sigurie, në fakt, por a i ka qenë drejtu e si lartë i policisë, drejtor policie në disa qarqe, si Korç, Elbasan, Durrës dhe mos gaboj edhe në Vlorë dhe është larë... I koalicionit bashkëfitojmë dalë nga primaret e Partisë Demokratike të Rithemelimit Emri Vata. Kanë gjetur, nuk e di, se shka ndodhë me demokratët ose me Rithemelimin, kanë figurat të tila, edhe Kamës kishin një figur të til, me background të cilë vjen nga radhët e rendit, policisë, siguria, është e vërtet në fakt, sepse në Kukës... Në vitin, mos gaboj, 2017, Flamur Noka dhe Isuf Çela i vinin dy nga Ministria e Brendshme, pra. Ja, e kam bërë si pyetje kandidatit, por ai ka thënë se është thjesht rastësi, do me thënë, jo se kuksianët janë kaq të apasionuar pas rendit dhe sigurisë, dhe kjo është, por sigurisht ka dhe elementë të tjerë. Por gjithsesi është një figurë e lartë e cila, le ta themi, u largua nga Partia Socialiste. Kur Partia Socialiste ka ardhur në pushtet, Emri Vata është ulur në grad, ai nuk e pranoi dhe u largua pas një eksperiencë shumë të lartë. Do të mund marrë edhe vota të majta, nëse ka patur një lloj kontributi. Tani Emri Vata ka 10 vite që angazhohet me Partinë Demokratike. Pra prej vitit 2014, 2023, bie 10 vite. Mua më duket Emri Vata si një figurë që pasi u dogjën gjithë thjerat i ka ardhur radha për të kandiduar. Pra, pas Admir Sinamatit, pas Rexhmatit që refuzoi të kandidoj, erdi radha Emri Vatës, nëse nuk do të ishte Emri Vata, do të ishte një tjetër prej... primare, por sigurisht është një kandidat brenda familjes Partisë Demokratike, pasi siç duket Partia Demokratike në Kukës kërkon sërish të përsërisë suksesin e disa viteve të parë. Thua e ka lënë Rithemelimin, pra mund të marrë votat edhe Partisë Demokratike zyrtare, tani nëse di se çfarë do ndodh, mund punohet underground atje. Sa ata e kanë betej shumë të fort, po, që në fundit e shkonë në favor socializve, okay. Po nëse mund të mi ditë shka që i ka përcen këto lojnë dhe si shdo të si figurë, si... Po do e shpjegoj këtë situatë, pasi nuk ka i marrëdhënie të mirë me se Emri Vatës dhe Arif Rexhmatit, kur kam qënë Kukës kam pyetur Arif Rexhmatin se çfarë përfaqëson kandidati tjetër i opozitës dhe më ka thënë që ai nuk jeton fare në Kukës, nuk e njohin këtu. Betejë dhe lufta ka filluar aty, lufta për vota. E shohin thjesht si drejtor policie, ishtë drejtor policie, okej, po nuk e njohin komuniteti dhe është pak problem. Kjo ndryshe nga Arif Rexhmati, cili jeton aty. Në fakt, Rexhmati synonte të kandidonte, madje ju propozua emri edhe në primare të Rithemelimit, për u të roq me dyshimin për atë proces dhe në fund dega Partisë Demokratike në Kukës rezultoi që nuk do dilte me kandidat. Ka një sekret këtu në fakt. Pasi prej kohës kur Partia Demokratike është ndarë, duket edhe Kukësi ka pësuar një të kurje votash, pra që dega e bashës nuk angazhohet për Berishën, pavarësisht se është të requr, edhe në 14 maj, por edhe tani nuk besoj se votat që ka Arif Rexhmati apo mbështetësit e bashës do shkojnë te Berisha. Këta pa e tregojnë me gjuën edhe me mënyrën se si e bërë pushatë. E vërtet është, pavarësisht veprimet që bën një hap pas, nuk shoh diçka të tillë. Përkthyer në terren. Sepse në mos punojnë kundër. Po, ndoshta, po ka dhe një, nuk dihet, ato janë marrëveshjet sekrete lokale që ndodhin shpesh. U pa dhe rasti Rogozhinës që nga avantazh shkoj në disavantazh 2000 vota, por Partia Demokratike në Kukës, më leo ta theksoj vetëm këtë, ka një rënje drastike votash. Vjen nga përçarja, vjen nga largimi qytetarëve, vjen nga fuqizimi i Partisë Socialiste, atë nuk e di, por po marr vetëm zgjedhjet e 2015-s. Sepse më parë dihej që Kukësi fitonte me 65% 70% të votave. Bashkim Sheu, kandidati Partisë Demokratike në vitin 2015, fitonte me 14.000 vota, ndërsa socialisti Hasan Alilaj me 11.000 vota. Në vitin 2019, Partia Demokratike nuk mori pjesë në zgjedhje. Në vitin 2023, Admir Sinamati merë 9.587 vota. Pra këtu mungojnë 5.000 vota në Kukës. 5.000 vota demokratësh minus brenda 8 viteve. Tani,
Partia Demokratike i duhen të paktën 2000 vota më shumë në këto zgjedhje për të fituar, pasi nuk mendoj se video skandalin atë çfarë pash dhe çfarë dëgjova, nuk mendoj se video skandali i Gjicit do të ndikoj kaq shumë sa o të sjell një rënje drastike votash të Partisë Socialiste me 2000 vota. Këtë nuk e besoj, nuk e beson as kundër kandidati demokrat Emri Vataj, cili deklaroi hapur se video skandali i Gjicit nuk ishte arma jon më e fortë. Pra nuk mundet një video skandal të përmbys elektoralin në Kukës. E kuptoj, tani shkurtimisht se ka nisur dhe një aktivitet që ne po e presim pak më herët. Ndalim pak edhe tek kandidati i Partisë Socialiste, që është prefekti i Kukësit. Nga kjo analizë dhe logjikisht, dhe çfarë thonë qytetarët është më komod. Po. Edhe me rrjedhën e votave historikun që përmendë. Është e vërtet, në fakt është shumë komod, nuk është prononcuar asnjëherë, ka një akuzë ndaj tij se mbështetet nga një preoligarkë më të fuqishëm të Shqipërisë, pasi është nipi i tij, pra kanë lidhje familjare, por nuk është prononcuar asnjëherë, është një figurë në fakt që vjen nga fusha e financës dhe ekonomisë, madje në vitin 2017 është kallëzuar nga Ministria e Financave në atë kohë si drejtori i tatimeve në Kukës për ndëryrje në fushat zgjedhore, por kujtojmë se atëherë kishte qeveri teknike. Së fundmi është prefekti qarkut Kukësit, e njeh mirë zonën, është prej vitesh angazhohet në Kukës, nuk është zgjedhur asnjësh, pavarësisht se në Kukës dua të them se ka një përplasje klanore të Partisë Socialiste. Ka një përplasje klanore, ka filluar prej vitit 2018, kur kujtojmë se Mimi Kodheli u largua si drejtuese politike pasi kryetar DG u vendos Safet Gjici, që atëherë nisi një përplasje klanore. Gjithsesi Gjici u fuqizua, u largua Mimi Kodheli, mori, domethënë Partia Socialiste në Kukës është Safet Gjici, por tani... Po, halje, ka mbështetjen e Gjicit? Nga informacionet që unë kam, po, janë, le ta themi, si kandidat si amez me njëri tjetrin, pasi kanë të njëjtën mbështetjen nga PAS. Nuk bëhet fjalë vetëm për Partinë Socialiste dhe Edi Ramën, bëhet fjalë edhe për interesa, biznesi dhe mëtej të cilat mbështesin këta kandidat. Që unë rëshumë që të paktën mos të ketë element, kjo mbështetje e oligarkët cilësua të tua, apo kjo fuqishme këto para, mos ta përfshin ose mos ta çojnë letërimin e akuzave dhe mos përdoren pak nga pala tjetër për blerjet votave, për mënyrën tipologjinë se si bëhet fushata. Ndjesh atje që hidhesh para, meqense ishe apo jo? Se Rama ka qenë i kujdesshëm kur ka thënë. Po, është e vërtetë, në fakt sepse Kuksi nuk njihet për ndonjë shit blerje votash, por zgjedhjet e fundit të paktën sipas shtabit elektoral të Emri Vatës, të cilët ishin angazhuar me Admir Sinamatin, më deklaruan se kësaj radhe ishte pa mundur t'im poshnim pasi Safet Gjici blinte vota me 300 euro. Pra ishte angazhuar e kërkonte me pa tjetër këtë fitore. Por kësaj radhe ishin të bindur se nuk ishin për ta lejuar. Pra do t'jetë një betej e fort, nuk ka filluar ende, pavarësisht se është fushat. I shohim të dy kandidatët të cilët punojnë në hije. Nuk ka një situatë të ndezur në Kukës që të pritet edhe nga qytetarët apo nga simpatizantët që shikoni se do. Kemi, por nuk besoj se Kuksi është roza apo blu, më duket më shumë gri, pra qytetarët nuk duken edhe aq të interesuar për politik, pasi me sa duket politika nuk i zi do të plagët e mëdha që ka Kuksi. Andor, unë të falenderoj që më sollën mënyrë të përmbledhur kronologjinë, si është fundar vota, interesin që kanë qytetarët dhe gjithë tipologjinë që kanë kandidatët atje. Të uroj punë të mbarë.